Banorët e komunës së Zhelinës akoma vazhdojnë të udhtojnë deri në 40 kilometra për t'u pajisur me dokumente personale. Nga gjithsej 18 fshatra sa ka komuna e Zhelinës, 6 janë malor. Banorët e zonave më të thella për të nxjerrë një letër njoftim duhet të bëjnë mbi 2 orë rrugë vajtje ardhje. Banorët kërkojnë që MPB të hap një zyrë në këtë komunë. A me në artur në grupçin, ka shumë të të beneficion e matë mira se ma afër, as hargjime, as ditë të humbin në dërvendin e eprët, prej hirjes tu në Rogë ose Karpatak që jetëm të, ma gjithënisht, njerin Zhelinë nuk ina hiq autobus, linjë, as pak, e zë prej shtetit edhe prej vatskina. Po është ma e keqa që s'kan që më uthojnë, po edhe kombit radhjë. Larkë është të tepër, po ne që kemi transport që shkojmë vetë, së është problem, po ka pleqë që duhet transport se në për me shku deri në të tofë. Ka, sa ka, 9 km. Do thonë është e nevojshme të bëhet një zyrë? Pa gjojmë kombi, pa gjojmë, po me e bëhu ma erke. A kini kombi të regullt, këto transporta, ka publik apo jo? Veç kombi, ka 8 miliard, ka 7 miliard pa gjojmë. Deri të tofë shkojmë. Sa u vinë lartë? Po lartë të ka, 15, deri 20 km ka. Po shkojmë, po ka pas edhe rend presëm. Kriu i Zhelinës Blerim Sejdiu tha se çdo vit lëshon kërkesa në MPB për një zyrë për dokumente personale, por akoma nuk ka marrë një përgjigje pozitive. Ne prej herën e parë kur kemi ardhur komunë Zhelinës ka qenë një ndër kërkesat më të shpeshta që kemi komunikuar me Ministrinë e Punëve të Brendshme dhe kemi kërkuar edhe me shkresa zyrtare që të kemi ne një pikë ku do nxjerrin dokumentet personale, pra letër njoftimet, pasaportat dhe lejet e patentat e vozitjes. Dhe këtë kemi bërë çdo vit, ose më mirë them çdo fund vit që të kihet parasysh në plan programin e vitit të ardhshëm. Mirë, po përgjigje nuk kemi pasur fatkeqësisht, edhe pse kështu nga ish ministrat e punëve brendshme kemi pas deklarata se ok, do vije pika këtu do të është mirë të hapet, mirë, por nuk ka pas realisht asnjë hap të tillë. Në zonat rurale të Tetovës u hap vetëm pika e pajisjeve me dokumente personale në komunën e Tearcës. Hapja e pikave të tjera ishte premtuar gjatë kohë, por asgjë konkrete. Shkaku i mungesës së pikave për pajisje me dokumente personale në për komunat rurale, shpesh në policinë e Tetovës bëhen rrethe gjata për të marrë letërnjoftimet e pasaportat.